Faktori 4 miq i një personaliteti të këndshëm është toleranca. Thjesht tolerancë. Thjesht një mendje hapur mbi çdo temë, me çdo njeri dhe në çdo kohë. Nëse do të mbillni mendjen, ajo është si fruti në një pemë që është pjekur. Kur fruti piqet, faza tjetër e tij është që të bjerë nga pema dhe të kalbet. Dhe ndërkohë, për sa kohë që mbetesh i papjekur, vazhdon që të rritesh. Mendoj që në një farë mënyre ne duhet të ndihemi të papjekur, pavarësisht arritjeve dhe kështu mësojmë gjithmonë. Sepse nuk e besoj që gjendet dikush që mund të thotë vërtet apo që disponon fjalën e fundit mbi një temë. Gjithmonë mund të mësosh diçka. Kuptohet nëse je mendje hapur. Arrogantët mund t'i duroj shumë kush, për shumë arsye, por në realitet nuk mendoj se i vlerëson kush ata.